Haide mil serve, mil serve. Haide urma, urma, urma. Haide knersin sante. Ju thame kemi natë veçan, sepse është startimi sezoni 3. Dhe si mund të startosh sezonin e ri, ma mirë se sa me një... me një protestus, se unë kam fjus si protestus, ki dalë në protest. Faleminderit, faleminderit protestën, me kam të marri. Me kam të marri emision dhe me kam të marri protestën. Faleminderit shumë, me kam të marri protestën. Se emisioni do vazhdoj, ka vazhdu të shka që vite, jemi qënë 2100-2200, vazhdoj. Pa leja ispire të po përmendimin tim, përmendimin tim ka që lodhemi me protesta. Se është edhe shije, këshu dime. Të gjemi edhe lele i bunker si ti. Ora, unë e kam siguruare. Unë jam në gjirin e ngrot, jo vetën partise, po jetë atje. Njemi brama. Mirë se edhe në zjarë televizion. Pare. Për mua është knaqësi që të kemë në tëftumë në studio, se këtë televizion, ndryshë nga televizionet e tjera, shuhet vetëm për e gjatë. Këtu i lirë thush atë që mendojnë. Dhe këtu njerëzit thonë atë që mendojnë. E, po doktori e ka prishur pakë. Pse e ka prishur doktori? Po se ka thënë atë që mendojnë. E normal, se të thonë që a mendojnë shefat e kam përësit. E, por teras, duke qenë se ka qenë një nga zërat e pakt, për mos me thani vetëmi, jo i vetëmi, po të pakt, që doli kundër detyrimit, vaksinimit, vaksinimit me detyrim. Mm. Ha? Zë i lirë që del... Po mirë më, më shqetëson një gjë. Je zë vend dekan, fakulteti, apo kam gabim? Po, në vërtet. Del edhe në protest, del edhe kundër vaksinimit detyrushëm. Po nuk ke frikë se mundën me të hek? Atëherë, ne jemi relativisht të lirë, personeli akademike, ka i liri akademike që quhet. Mos të harrojmë që kemi situata tjera, kolegë që kanë qenë të angazhuar në forca tjera, pa tjetër kemi mbështat duke i bo punën, duke nda punën, pavarësisht pikpamjeve ndryshme, dhe njëta gjë ndodhe këtu. Kurse përsa i përket pjesës protestës, janë thjesht kërkesa bazë, standarte, klasike, që janë për gjithë, nuk është se janë veç për ne, janë gjithë përfshirëse. Po mi, sa po kërkojnë shtesë pagë pedagog? Qëfar shtesë pagë kërkojnë tamam tamam? Kjo është në fakt e iniciuar nga sindikata, e punojnësve të universiteteve, që do të thotë, jo vetëm pedagogët, por pedagogët janë ata matë lirët që flasin. Sepse këtu bëhet fjallë dhe për personelin ndimës akademik, sekretare, laborante, me radhë, bëhet fjallë edhe për personelin administrativ. Pra njerës që punojnë në zyrë në finata, burime njerëzore. E thënë shkurt, nga sanitaria e derke rektori. Kërkoj një shtesa pake, sa? Kërkoj një shtesë pake të cilët ato e kanë kuantifikuar, sindikata ka vendosë, unë jam një nga mbështetësit, një nga firmosët, por nuk jam asë në kërësi dhe asë në organizim, asë përfajsus. Por kanë kërku një shtesë të moderuar, rrëth 30% në këto tetor dhe 20% tetorin që vjen, pra të 2023. Pra 50% me rritë rogjë. Por, 50% në endarë praktikisht në 2 vjetë. 2 vjetë, 50%. Por. Mëndaj, për sa vjetë nuk do kërkoj një ma rritje paga shqytanime, me këto 50% që e herë 2 vjetë ku përshpër. Mundemi me i kërku. Mundemi me kërku në fakt edhe shumë a shumë. Pra kërkesat kanë qenë të moderume, sepse edhe me këtë rritje në qofë se ndodhë, sepse deri sot që flasim, nuk ka ndodhë. Edhe në qofë se ndodhë, në prapë jemi shumë largë Prishtinës. Prishtinës? Jo Berlinit. Po e është Prishtina e largë, nuk jemi ne. Kaneca ta me vratë. Mos i natroni gjera dhe. Kaneca ta me vratë. Po kaneca ta. Fali se konta shtje. Ministria dhe kërëministri dole me deklaruan që dojë rritet 7%. Dhe ju vetë, me qenë se keni një autonomi, pavarësi, në letër, të arrit një pakën edhe 2 fishë, edhe 3 fishë, që do të thotë? Tja fusë një studentave sa krahu ju, e ti bërë një ju. Këte thonë ata paka shumë, apo... Jo, nuk përkthej do të ashtu, po praktikisht këte thonë. Po nuk përkthej do të direkt ashtu. Njëri moment është ky, i rëndësishëm. Ajo fjallë autonomi universitare, ju thash, është vetëm letër, pësa? Atë 8% që nëse, 8% thamë, pas ta i shkom 2 fish, 3 fish, këto janë gjëna tjera. 8% u deklaruan. E deklaroj gjë ndo një universitet këtë? E deklaroj gjë ndo një rektor që janë autonom? Apo deklaroj
një burim qeveritar. Qeveritar. Kjo tregon qartë autonomin që kanë këta tjerët për me vendos. Pra, ju tha, kemi vendos, këshu, ju tani vazhdoni. Pra, ajo autonomia është në letë. Përsa i përket të ardhurave, që juve përmëndët, sërish tarifën e studentve e përcakton VKM-t për kace. Shteti? Shteti. Jo universiteti? Jo universiteti. Që do të thotë universiteti ka kaq fonde sa i ka caktume në bas të ligjeve dhe akteve në ligjore në fuqi. Ka qanë, nuk shtohen dot ato. Normal. Prandaj nuk është se i merret studenti gjë ekstra, ajti po isoj ka takse, nuk është se kanë ndryshim. Thjesht i kërkohet universitetit, shifet i tani, këto total të ardhurash, si se çfarë bën, që do me thonë, e merë nga kytë gjep, e fut ke kytë gjepi tjetër. Po mire një gjë s'kuptoj unë, po mire zorë që vjene, po që jemi në luft ne. Po që jemi në luft, apo në ndori vete këshuve, si ti përbavoj të verje. Direkt ke kursu energjini vitrike, se të shofë në sirë, pse? Ure ka figu në lampën e. Që ti po? Po e ka figur e lampën e. Jemi në dritë ekranit aty të monitorit, e? Po e re, qatë beme. O e jemi në luftë. Mirë, më thujtë vërtetë e vetëm i gjave, që se kam edhe profesorin këtu dhe du të ashojmë edhe nga ana higjenike për dhe etike, me që se është edhe profesor higjene, apo e kam gabiri specializuar. Epidemiologi dhe higjene janë paka shumë e njajta fush. Në Shqipëri i perceptohet. Me ke u lave sot? Shikota. Mos dhëj që i lama atë që t'ka lëshu shpinë atë që t'ishtë. Jo, po pja kafe me njëjnë atë dhe lagja, edhe i kisha ca lekë borgjë. E i thash unë, lajemi bashkë edhe lajemi bashkë pasaj. Lajemi bashkë edhe ulatë. Se kam thënë ulatë nga dy vetë bashkë, më burë. E rëndësishme, se kjo që e saktë, kjo pjesa që jemi në vështirësi ekonomike. Shtroj pyetjen, kjo vështirësi është globale apo është vetëm e Tiranës? Jo, globale. Globale. Atëherë pse Prishtina pas ka situatë që ka? Se s'po e krahasoj me Podgoricën se s'maman, se këtu jemi me shumë fisha apo me Shkupin, se këtu jemi me shumë fisha diferencë. Po Prishtina i tash e bën i shtetin më. Pa. Su kanë bërë 15 vjetë. Nuk janë të konsoliduar ata, prandaj si din këto gjera. Si, si? Nuk janë të konsoliduar e si din këto gjera. I bilë në top, e? Japin lek shumë. Dhe për qenë sakt nga ana letrave, shkresa, ju pa tjetërëm, ju më në mërën kontakte me sindikatën e punojzëve të universitetit që i kanë matë qarta, por janë të shkrujt me aty në peticion, është në deklarat për mediat, mund shijet, shkresa parë që është drejtuar me kërkesa, është e maj të vitit 2019, që do të thotë është për para jo vetëm krizës ekonomike, është për para jo vetëm pandemisë, është për para dhe tërmetit, sepse është në maj të 2019-ës. Nuk u morë asë një përgjigje dhe e sa shkresa. U bënd disa komisione parlamentare e me ratë ku sindikata ka marrë pjesë. Nuk nodhi asë gjë. U shkryt një shkres tjetër. Nuk u morë asë një përgjigje. Kujtes. Jo, u tha jo. Nuk u morë përgjigje. Pra nuk ka një përgjigje kur. Ashtë mod e rilindje. Jo, jo, jo. Që e ka futë në shumë institucione që thjesht të bajnë për të pa kenun, i thëjnë në Shkodër. Nuk të këthejnë përgjigje hitsh. Ti pyta ta së përgjigjen edhe kanë në të drejtë të kjure, mos të të përgjigjen. Ore ne në 2019-ën sa këshim bushur grobë në bugjetës, në këshim në grobë ata para. Kur 2019-ën? Pasa në ndojë fatkesi e tërmjetit, dhe hapin grobë tjetër ju, e? E. Po grobë tjetër si kur e morët nga bota, morët 1 miliard dhe ca, apo? Po ku ti qëme për para ato 1 miliard dhe smet? Ashtu e? Po e rilindja urbane, rrugë. Duhet mushur qdo grobë për fshirë grobën e ajdin se i disë, po. A ka gjo që mush grobën e ajdin se i disë me lek? Po, rilindja e mush. Por, e rëndësish. Si rëvoj ju bëj një peticion në gusht, ju drejtuaj. Një tjetër peticion, tani është me emra me firma, asë një përgjigje sërish, 15 ditë është ka zyrtare administrative përgjigjes, nuk ka rasë një përgjigje sërish dhe me 15 shtatorë, kalonë 15 ditët, u bë një tubimi vogël, pranë shkencave të natyres, me prani mediatike, aty u bë më publike dhe më mediatike, po kishe 3 vjetë e gjusë qëtë të përparë. Si redhoj e këti tubimi u thanë, ne nuk pranojmë ultimatume, nuk pranojmë kërkesa, po jo, i këtë qenë mediatike dhe këto. Ne temi drejtën këto, me të thanë, me të thanë, nuk janë shumë seriose. Ka shkresa zyrtare, janë dërguar pranë institucioneve zyrtare, pritet një përgjigje zyrtare, apo jo? Kjo është normale shkresa, pra burrat e rritur, burrat e vjetër, me komët në tokë, duhet ullën tavolinë,
diskutojnë, zjerë një përfundim zyrtar me shkres. Pra ndaj, neve akoma jemi ke fjalët. Deri ta njës kemi pas një shkres. Këtë që studio unë, është dinosaur. Specie zhduku, ose specie zhduke. Bura të vlasin me shkresa. Po cilin këto vjetë qeverisi po vlet me shkresa, po gjithë po vlasin ashtu. Ku po ishe burrat? Me kam tokë, që din cilën njerëzisht, që din të qëni shkres, të tëri përgjigje zyrtarë. Ku po ishe? Je specie zhduke, profesor? Je specie... Jo, se mire ka, e, nga latinishtja, fjallum fluturomum, si e ka jo, shkrimum qëndronum. Kështu i sirja doj, erdi më në fund, mbas ati të bimit, ku nuk priteshin ultimatuma, që nuk që një ultimatuma. Qa? Qa në thjesh, u bë mediatike kjo kërkesë. Erdi më në fund një takim i parë që nuk ishte ardhur kur zonja ministre, e cila themi drejtën ka eksperiencë gjatë arsimit në lartë, ka çerek shekut. I priti, than parim jemi dakord, ka një problem të vogël, lek s'ka. Po a thashe që në fillim a thashe, po a thashe jemi në luftë, jemi në krizë, po s'beson njerije. Si rjedhoj u detyru me 5-8 orë sërish meri për sërit po të njëtë kërkesa, që po të krasoni me ato 2019, janë matë moderume se 2019. Okay. Pikrish duke marë parasysh këtë situatë, i mund të ushë jo problemet ekonomike e tjerë, sepse edhe i 50% që ishte 30 sot e 20 mot, për të dhënë një hapsirë, por nuk është vetëm kaqë kërkesa. Kërkesa është edhe shtimi i fondit për kërkimi shkencor në shkallë republikën, dhe jo në nivellet dinosaurësh, në nivellet tjeshtë. E kemi 0.04% të GDP-së. 0.04%. Pra na kemi bërë gjitho zbulime. Pra na i dhe... Jo, dhe na pretendojnë zbulime, pa fond. Ndërkoj që Maqedonia Veri jo të ka 0.04, vetëm 10 fish më të lartë. Edhe Maqedonia Veri... E po sot i kemi të gjitha më të larta, ne kemi korupcionin, kemi këtë gjarë e tjera... Kemi shpenzime. Si rëvoj, ty marë parasysh dhe këto shpenzime, kërkesa ishte ta bëjmë 0.03. Pra, Maqedonia Veri jo të ka 0.04, ne po e bëjmë 0.03, sepse kemi dhe shpenzime. Pra, kërkesat janë shumë moderuara, janë, nuk bëhet fjalë që të kapërcen rajonit, pa asë nuk i afrohen rajonit, por të mbyllim pak atë hapsirë, nësë mos të fillim me shumë fisha, pak në themi janë kaqë përqinë më lartë, por neve këtu jemi duke folë me shumë fisha, pra janë kaqë fish më shumë. Pra, do thonë Maqedonia është 10 fish më lartë. Pa, kërkim shkencor, po, por ne morë Maqedoninë, se mund të kishim marë Serbinë, me qënë se jemi në Open Balkan. Po, që në Open Balkan duhet... Serbinë, së këto marëm, ne? Serbia ka 0.75%. 0.75%? Dhe ne kërkum 0.3, s'kapim as gjusmen e ku është Serbia. Po të vi kjo rritja. Pa tjetër, kjo kërkot në bugjetin 2023, se bugjetin për 2022 është një ratum. Pra, kërkesat janë shumë të moderuar. Ja sugjeroj, më falë se për tërpes, ja sugjeroj publikisht Gjergj Lucës, me qenë se je partizani ma i flakë të Open Balkan. Thuj kërë ministrë, në bëjnë të kërkimi shkëmëcor sa gjysë ma e Serbis, se do në me hinë Balkan të hapun. E, mos tjena të ashtim 20 fish ma pak se Serbia, se më nëjna hypin hua ta, po të afrohen në kështu, sa gjysë ma e Serbis. Gjergji, për kërë ministrin, për Open Balkan. Dhe më fund fare, do mendojmë kush është objektivi kësajt, apo dun me u pasuru njerëzit që punojnë në akademi. Jo. Është për t'investu që ato strukturat jenë më pritëse dhe të ketë një produkt më të mirë. Kush është produkti? Studentët, djenia tyre. Kush është produkti kërkimit? Zhvillimi, është kërkim dhe zhvillim. Qofse studentët neve i japim më pak investim, do presim për pjestim drejt dhe më pak përfitim. Qofse investojmë ma shumë, do kemi një përfitim atë lartë, po ata studentët janë e ardhme. Ata student dhe me djenin e tyre do futen ato dikastere. Po, po, me dojnë me të kundërshtuun të këtë. Edhe unë s'jam dakorde. A e prejtë që unë mund të kundërshtoj. Edhe unë s'jam dakorde. A di pëse të kundërshtoj, profesor? Të kundërshtoj se në kaqë sa po i përgatisim studentët dhe për në ikin Gjermani. Këta do thore. Po mi përgatit, ba, shumë zemra janë. Po në i marin më me Amerika, e Kanadaja, e... Tani, kjo është të bëjmë spektrë më të gjërë. Neve po në ikin maturantët
18 vjeç puna ike. Në shtator kanë pasur 11037 aplikime për të studiuar jashtë shtetit. Nuk janë emigrant ekonomik. Këto janë arsimor. Tashtë të cila, një ndër tre maturant është. Një ndër tre maturant aplikoj dhe ndikun 9500, ndërmjet 9000 dhe 10000 janë dhe pranuar. Çfarë ndodh? Kush familjar, kush prind, kush nën, kush bab? Do që t'i largoj fëmijën. Do që t'i largoj fëmijën 18 vjeç. Zot. Sepse ju thatë mbasi mbaron, prit se ka dhe para se të filloj. Pra, pse ikin? Sepse oferta ti është më e mirë, arsimore. Nga ana tjetër, qoftë ikin 10000 dhe ikin vit për vit. Sa do kthehen brapsh? Mendoni ju se do kthehet 1% e madhe, 1% e shumë e vogël do kthehet. Po 25% jena të fituar. Jo, është ju që keni shumë optimist. Jo, jo, jena të fituar po them, do më 25. Por kjo ka ndodhur vit për vit. Po të shihni rreth 5-6 vjet përpara ne kemi pas 174000 student në Shqipëri. Mhm. Privat, shtetror, total. Pa. Si vjet ne kemi 124000 student. Pra 50000 student më pak brënda nash. 50.000? 50.000. Me nësa vite? Student. Brënda rrët 6 vitesh. Pa aman, kemi ullur pa punësin me 50.000. Se, do, se ju shikoni vetëm anë negative. A se si ka logike këta tre lindjes, bo? Është logike bukur. Kena ullë pa punësin me 50.000. Por veç ka i problem, që këta janë student. Janë student. Ja, po të futem puna në punë. Po, nesër, dikur, pa tjetër. Për punë, fatmirësisht, kemi tregun e huaj që na ndihmon. Por, çfarë duhet shtojmë? Të rëndësishme. Pra, unë vi nga një sektor ku ka një kërkesë për t'u larguar ju e përmend. Mm-hmm. Produkti jon duket mjaftueshëm i mirë për Gjermani. Qa? Pra, mjekët, infermierët, po largohen, po punojnë në Gjermani. Pra, ne provokemi, sepse është një tendencë që nuk e keni prodhim në mirë, ju s'dini të bëni punën tuaj. Gjermani po thot faleminderit. Po. Mirë po e boni, ne po i majmë. Tani në qofë se janë mirë për Gjermani, as janë mirë për Shqipëri. Pra kjo është momenti dytë që si do i mbarë. Tani të këtemi drejtë, kjo del jashtë fokusit universitetit. Universiteti prodhon. Pastaj du t'i majë tregu punës, du t'i majë në dikasteret për katësën. Por e rëndësishme çfarë është? Nuk është kjo direkt, është sepse ne kemi zhduk shtresën e mesme. Se një, kush është objektivi? Është shkosh tek shtresa e mesme. Një student që mbaron studimet, është i shkolluar, do të punojë, do të qëndrojë në shtresë të mesme, që kjo në Shqipëri nuk ndodhet. Jo, normal. Atëherë shkon jashtë për të vendosur ke shtresa mesme. Nëse ne fuqizojmë shtresën e mesme këtu, ai studenti dhe kur të marrojë thotë, "Ok, kjo shtresa mesme nuk që ka keq dhe po të qëndrosh në Shqipëri." Por në këtë moment, kjo shtresa mesme e kemi vetëm letër dhe këtë. Po përsekutohet shtresa mesme. Edhe këtë e kena letër. Taksohet ma shumë se gjithë shtresa mesme, po i shtohen faturat shtresës mesme, sepse edhe kjo fasha energjetike godet ma shumë shtresën e mesme. Po jemi në krizë, në krizë. Po jemi në krizë, në krizë. Por në qenë se jemi në krizë, unë mendoj diçka. Ju, nuk e di, ju anë nga anë tuja, kur keni një problem, tuajin me komshiun, gjeni një përfaqësues nga familja që të komunikoj me komshin, apo shkoni me një komshi tjetër të komunikoj me komshin? Varet e. Si rregull, varet nga kush? Si rregull nga familja, apo? Nga familja, që du të them, more, se kam t'i zgju ca, thashe theme, mediatike, kanë dalë të ashti që do bësh dhe ka verere, do me narëzuar jo verimin, a zëvënsuar jo verimin. U lakë qofte. Unë jam i parimit që çdo shtëpi duhet ketë djalin e vetë, dhe më thonë, çdo familje duhet ketë përfaqësuesin e vetë. Dhe më thonë, Tiranë, si duhet i djali veti. Mirë do ishte, po kërë... I djali Tiranë, unë... E? Ska pëse me shku mi marë? Unë jam Shkodranë, unë zbarë... Jetoj Tiranë, pa zbarë Tiranë, asë. Dhe gjohë, shumë Shkodrën. Mirë do ishte, po... Qa? Më mirë... Nëse këta ka i gjohë, këta dhe po fitu në gjohë, e lanë aty në shtëpi vetë, nuk e qojë gjithë kohë. Na Shkodranë, po morë me gjohë, të në Tiranë, qojë në Shkodrën. Am kuptuar. Tirana me tërpanin ja nafre, Ismet, atë... Me tërpanin? Po, kështu një. Ashtë ti thashe të... Dhe unë në fakt jam partizan që... Se cilë duhet këtë djallin e vetë, më tha. Qytetit Tirana duhet kishtë djallin e vetë. Se i dhenë më shumë. Se i njefë më shumë. Sepse djalli e din ku i dhenë nëndës. Qa i pëlqen nëndës, qa nuk i shkon nëndës.
Me gjithatë mire dhe isme, duhet ta kishte. Si regu? E, po tani me s'ka me Tiranë, është bërë metropolë tani, kryeqyteti i Rinisë. Jo, jo, metropolë është bëraj, po ato, digjo, në qofse në përbot ka nit nga gjithë Shqipëria, Tiranë si t'ka nit ma pak se gjithë, i ke këtu. E në qofse në 90-ën ishin 200.000 Tiranë, si ke këtu, mas ma shumë. Se nuk ka nit ata, janë këtu. Në të rathëve, kena lëvizë, si kena pas nevoj për ma shumë. E, që është këtë është e themë? Nga ka dojnë? Kjo ndodhi fillimisht ditë në protestës, që neve sa po e thamë, u me ndu fillimisht... Në gjithi pak protestën në sfondë regjia, se mund të shohim në sfondë ndërko. U me ndu fillimisht që ishte për të ullë atë kohën e bisedës dhe diskutimit vi protestën dhe kërkesën dhe tyre. Por momentin që filluan një media, dy media, katër media, portale, media, fjale madhë, portale, shkrija. Që kishin po të njëtën foto, që kishin po të njëtën titull, që kishin po të njëtën tekst, copy-paste, edhe foto e është për tu me ndru. Nuk e di, në gjuhën tonë kjo quhet plagjatur, nuk e di në gazetari si quhet. Në ashtu, plagjatur, fi. A ka në i di që në lënë, në një etik që në lënë. Dhe ishin gjitha mediat lidhura me forcen politike në fuqi. A, ata që e promovun dhe me thani janë mediat e tyre? Po pa tjede, mund t'i kërkoni. Dhe jemi në halën se s'kemi kandidata, nuk kemi kandidat kundërshtare, na duhet një... Marim ndeshe të avolim fare isme. Qa bëmë një dhe, jemi në halë madhë jemi dhe ne. Mos t'a shikoni këshu. Kjo është nga se ndodhi dhe nga se lindi kjo situatë. Pas taj ka disa opinionisë që qartësisht e kanë qartësu se si kjo ka ndodhë, kanë evidentu se cilat media janë, ku i përkasin, kohën e shkrimit, orarin, pra, kanë bë punën e vetë. Kanë bë punën e vetë profesionale dhe kanë reflektu këtë fakt, që kemi përbal një këshu... Diversion, pa e që... Katë foton ju lutëm publikojnë i gjithë bashkë juve që jeni të lidhur në mënyrë, dhe të temi, profesionale, me drejtimet saktuara, fitim brurëse. Se ju nuk jeni asnej person politik, dhe me thonë ju jeni person politik, se qdo njeri është person politik, po i shuar në politik, dhe me thonë shumë, le ta shumë, politikan, ju jeni profesionist, po që, keni një loj angazhimi politik, dhe nuk keni në i... Urse është me ne është me ata, është, është. Po, normal, normal. Nuk është se vini nga rrath të politikës, ju vini nga rrath të akademike. Pa tjetër. Dhe mungesa e mos përshirjes së rrathëve të profesionistëve, së rrathëve akademike, së shoqërisë civile, njerëzve që kanë një vizion. Kjo munges, kjo tërheqe, ka bërë që pastaj ne vetë kemi situatën e kundër. Pra në qofë se ne nuk prenojmë profesionistë mes nesh që të merën, pra pëse merë është ty se këtë këtë profesion, pëse merë është aji, pëse kush do merë. Qa? Pra në qofë se të rriqë është ty, unë, aji, njerës, ndryshëm, dikush do merët, dhe do përfundoj që ne do zbresim gjithmonë e më shumë, por, si me thanë, unë nuk do doja të merësha me politikë, në qofë se politika s'merët me mu. Normal. Kjo është pikë rëndësishme, gjithë ne në përket dhe duhet t'japim atë kontributin tonë. Ka nivellet ndryshme kontributi që mund t'japim gjithë se cili, unë jam vedhëm një antar i këshillit kombëtar të Partisë Demokratikës, kjo është realitet, nuk mund t'a mohojmë. Për çdo gjë tjetër, situatat pritet maturohen. Çdo gjë bëhet në kohën e dur. Edhe ai fruti ke pema hahet në sezonin e dur, nuk merret kot në kot. Edhe po e hangër jashtë sezonin, do të thonë mund duket i bukur, por s'ka shi edhe të bën dëm. Dhe ka një shprehje shumë bukur orientale që thotë kur studenti është gati, profesori shfaqet. Çfarë? Pra duhet që situata të jetë kërkesa, duhet doj dikush të mësoj që një profesori të mësoj, se po s'desh kush më mësu. Po se shpjegove që kjo studenti është këtu për kimi, nuk mund vi një profesori kimis. Kuptoj. Pra s'mund vi një dikush tjetër. Kjo thjesht për të bërë lidhje me protestëm, që s'ishte në kuadrin pedagogë student. Ne presim, kemi një proces, për herë të parë, një proces që quhet primare, që do janë të hapura, që do bëhen, që do janë të hapura, jo vetëm ndaj antarëve, po dhe në të hapur e ndaj gjithë kujt që dëshiron të shprejat mendimin e vetë, kush me ndonë se përfajson më mirë, do këtë 2, 3, 4 kandidatë në varsi bashkisë për kacës, se për bashkitë është e para.
Dhe do shprehin atë mendimin e vet pse? Sepse gjithë rrethet tona, no, unë vin nga një shoqëri më grillë ta që, nga një stres më grill. Gjithë shoqërinë tona ne kemi po të njëjtat shprehje. Jemi lodhur, s'na pëlqejn, s'na përfaqësojnë, po të njëjtët. Pra këto shprehje i ngjoni kudo. Atëherë me primaret e hapura që u kaluan me një debat shumë të fortë. Dhe më të mora vesh të primaret e hapura ka drejt të votoj kushdo, edhe kushdo. Cili do qytetar, edhe nëse është i fortë. Ne jemi pro hapjes totale. Kaloi me shumë debat këshill kombëtar gjatë javës kaluar me propozim patjetër të kryesisë të kryetarit, sepse nuk është se vjen kjo grupi punës punon me një drejtim të caktuar. Dhe është gjë shumë e mirë që pati diskutim të ndezur, se prandaj jemi forca djathtë. Kemi diskutim. Po. Mos jemi rresht gjithë për një. Dhe kaloi me votë. Sërish në të njëjtën mënyrë ne duam të kalojmë me votë dhe në primaret, që do të thotë është i ftuar kushdo në rregullor quajtur simpatizant. Gjua shqipe do të donte dashamirës. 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 Që thotë kemi një kandidate, kemi një zonjë, kemi një kandidat, kemi një zotëri, kemi mund të vetë kandidohesh, nëse mendon që askush po merr, patjetër një nga shoqëria civile mund pari parësi për të kandidohet dhe të votohet nga të gjithë anëtarë e dashamirës me parimin një vot për njëri, që është parimi demokratik bazë. Pra, vota vlen njësoj. Kjo bën që mbasi të zgjidhet me vot kandidatja apo kandidati, gjithë këto diskutimet s'na përfaqëson se donim. Bien poshtë. Këto diskutime nuk gjejnë më vend sepse kemi vendosur të ndajmë pushtetin e zgjedhjes së kandidatëve të ardhshëm me njerëzit. Se në fund fare fuqia vjen nga njerëzit, buron për aty duhet shkojë. Por këtë pushtetin e zgjedhjes nuk e kanë pasur ndonjëherë. Ju imponoi një kandidat. Thoi, ky do jetë, tash e doni se doni. Do kjo është nusja. Po. Jo, këtë moment është zgjidhje. Si e mendon? Çfarë vlerash? Të përfaqëson, nuk të përfaqëson? Të pëlqen, të pëlqen, je lodh, si je lodh, urdhëro, vendos një kryq tek kutia përkatëse. Me dëshprove pak, sepse the duhet maturohen, duhet i gjej politika, një në tjetën, se përbesën e pata me qef. Se mund të thash, jam partizani asaj që se cila shpi do ndjalin e vetë, do njeri unë e vetë për ta qeveris. Dhe publik kam deklaru publikisht shijet e mija, bindjet e mija që janë për qytetarin, unë ngordhë mas qytetarit. Gabime ke? Ja, vajte gjusë mërë për fletë shumë. Ja, shi faqin Shamilin. Vajte gjusë mërë që për fletë. Fole për punë mina që ka bërë qyë. Qyë, fole. Ja, dhe duke qenë, do isha, do thonë, e deklaroj publikisht, si që kam qenë dakord dikur me doktorin, me profesor Alim Kosovën, që e kam votu me dy dur, me dy dur. Edhe për ju nëse do ishit kandidatur, do votoja me dy durt. Pas ke edhe dy vota, pas ke shkel ligjin, domethënë. Me dy durt, e kisha ka votën kështu fort që mos falvizin kush nga dora. Jo si ata që e shesin për 50.000 lekë, se bre. Do e kisha dashur një djalë Tirane për Tiranën. Një që e din ku i dhem qytetit vet, ku i dhem shtëpisë vet, ku i pikon qatia, por se ai person, ai djalë që arrit aty e din se ku i pikon qatia. Profesor, unë të falenderoj. Unë ju falenderoj juve për konsideratën. Shumë e rëndësishme. Ju konsiderate me por, keni bërë vendin vetit, sepse të thash adhuroj zërin e shpirtin e lirë, dhe ju jeni të parët, nër të parët, nër të vetmit mjek, që keni dalë kunder detyrimit, vaksinimit me detyrim, mbajt pashaportës me detyrim, green passit me detyrim, mbajtjes maskave me detyrim. Po si do shpëtonim ne Ismet? Dhe shë që i bëmë me detyrim të shpëtonim. I kanë gjelë CDC-a, që mos vënohemi, i keni janë dy materiale, janë dy tekst aty të CDC-s, një kalim shpejt me profesorin që ose në nxjerë do të regjia, bravo. Kjo thot, new COVID guidance from CDC focuses on individual decisions. A në athu, në spjegot pak profesor? Gjithmonë kështu ka qenë, pra mjekësia jonë bashkohore, perëndimore, thot që shif individin që ke përballë, shif pacientin që ke përballë, shif ankesat, nevojat dhe rrisqet e tij. Jo shive çfarë shtrehet gjithë njësoj. Njësoj 18 vjeçi me 78 vjeçi. Domethënë CDC-ja i hoqi, i hodhi poshtë. Në gusht të 2022-shit rikthehet më në fund atje ku është mjekësia bashkore. Po ku kanë mjekësia? Po që është fabrazie. Në fakt, atë mjekësinë për ty ne kemi mësuar.
Pra nuk është se zhvilluam brenda shtëpisë. Rikthehemi ke situatat individuale, secili njeh rrezikun e tij, njeh situatën e tij ku ndodhet dhe imunologjike, pra e ke kaluar se ke patur shikë. Pyetja është sa herë e ke kaluar se për ta kaluar. Duke qenë se masat i patëm shumë suksesshme, u infektuam gjithë. Po barazie, barazie. Pyetja është sa i rrezikuar mund të jetë, se kemi njerëz me imunitet brisht, kemi njerëz smur. Pra tjetër, këto do i mbrojmë sa më shumë që tjetë mund. Po. Por që të shkojmë dhe të stresojmë. E të lesh mu pa punë. Dhe të lesh pa punë të rinjë, të lesh pa shkollë student, po. Të lesh pa shkollë fëmi, cilët rrezikun e kishin akoma më të ulët se sa gripi i zakonshëm, atëherë kjo nuk shkote. Pra kjo duhet të ishte në nivel individual. Pse them këtë? Se ja ku e keni këtë pasojën ekonomike, lejeni luftën në Ukrainë. Pasoja globale, vjen se ne morëm gjithë si glob disa masat caktume, që në arë shumë ku shkumë. Në i leki madhë të kjo loj? Pa tjetër që po. Pa tjetër që po. Ju bolë shqip një raport të zyrtare që nëzjerë banka botërore për të kuptu se si që kjo në përpjestim drejt me masat që u morën. Pra, sa më tegra masat, aq më pak produktivitet, pa tjetër, aq më pak lëvizje, aq më pak turizëm, kjo nuk është do shumë mend për të nxjerr, pasta hajde kuantifikojmë sa është. Por, në çfarë nuk matëm, dhe nuk e masim dot në afat shkurtër, është sa dëm u shkaktum të rinjve, sa dëm u shkaktum fëmive, sepse i humbëm shkollë, i humbëm kohë. Shikoni, më falni se për të nërpres, profesor. Në gjojni të nderuar të shikues, unë për e të gjoj me dhëmëndje, dhe ban për shtypje diçka. Me gjithë se ka qenë vetë kundër masave detyrume, dhe ka deklaru publikisht, i vetëmi ta që ka deklaru në përmeri djenër të vetëmi, del dhe thotë, shikoni sa dëm ju shkaktuam, ju bëm. Pra e futë dhe vetën të kata që ka shkaktu dëmin e kanë bërë dëmin. Ej, si shoqëri, jemi këtë e bërë shoqëris. Këtë e bërë vetëmi qyetarë, se tjerë të thonë, falë për shmërën largë kësaj timës. Si e fut vetën të ata? Sepse ne jemi po njëta shoqëri, jemi po njëti komunitet. Ne i morë masë, apo i pranuam. I bëm, apo i pranuam, apo sindruam dot. Jemi po njëti komunitet. Fëmijët tanë kanë vujt njësoj. Ndash që jemë pro, ndash që jemë kundra, nuk ka rëndësi. Fëmijët nuk e dinë këtë. Për këtë munges oferta arsimore, këtë loj stresi, traume, tjere tjere, ata do të vuajnë më gjatë. Dhe ja lam atyre në kurris, bëm një diçka që nga pikpamja një specie gjitare, si që jemi dhe ne, nuk bënd të shumë sens, që do të thotë, zakonisht kur një rritur, një prind, ka një rrezik për balë. Mbron fëmin. Fëmin e dhe në mas të del vetë. Ne që bëm këtu, në shtetë përëndimore, për më shumë, se ne bëm pak më pak këtë drejtim, por shkollën e humbëm gjithsesi, ne vëmë fëmin për para. Vaksinum fëmin që vështë infektohet në pleqë. Gabim madhor, dhe po të shifni edhe Shqiprin për shëmbull, sot një vidu, në kam tonë shumë qartë, dhe tyror studentët me u vaksinu. Shumë gabim. Problemin po e vujnë të vjetrit, ty të detyron të të më të vjeqarët. Nuk është se banë shumë sens kjo. Nusë banë hiqë sens. Këshu që ne betë duhet jemi... Duhet jemi koherent, duhet tonë që edhe rrisjet ishin aq sa ishin nga vaksina, nuk është që ishin ma shumë se sa ungritën, duhet tonë edhe që ajo nuk mbron të shumë nga infektimi. Unë në kuve, edhe me në partijës, tu i kishtë, jeshtë si bërtisë një betë madhe, të vaksinohet gjithë edhe fëmit. E kam parasyshëm të t'i the me emra, se i t'il jam, jenë e i vetëmi televizion që flasim lirëshëm. Sa ka bërtit tritan shehu për vaksinimin, s'ka bërtit kush? Tritani duhet i këtë donë në gjatë, është i mosha ka bat vetën, kohën vetën, po. Ndoshta, diferencë brezash. Diferencë brezash. Sepse në mjekësin bashkohori, që në po që në fakt ka një 2-3 dekada që përdoret, neve bazohemi tek evidencat. Mjekësi e bazuar në evidenca, quhet. Marim evidencat, i studiojmë, hecim si rëdhoje faktet. Më parë ka qënë mjekësi e bazuar në eminenca. Jo në evidenca. Dhe i ka gjenë eminencë, të është i drita shëhu. Pra, në beso mu se di unë ma mirë, se jam ma i vjetër, se kam eksperiencë ma të malë. Nuk po marim rastën e profesorit, po marim përgjësia. Kjo ka qenë shkolla ma parë. Sot jemi në evidencë. Evidencët të regonin qartë. Që fëmit nuk po kishin një situatë, një përfat mirësisht, imaginot kështë e qenë e kundër, do kështë e qenë tragedi. Dhe ne nuk
thatë shumë qartë çfarë. Ku të pikon çatia? Tash imagjino, çatia të pikon atje, ti shkon rregullon sepin tjetër. Është shumë e thjeshtë. Por që një narrative e madhe politike, politika ndërhyu atje ku s'duhet ndërhynte. Keni vënë re politikë ndërhy ke infarkt i zemrës, ke infarkt i trurit, ka 40 vdekje në ditë Shqipëni për to. Nuk ndërhyn. Ja ka lënë specialistëve, shumë mirë ka bë. Ke kancer, ka 10 vdekje në ditë nga kanceri në Shqipëri. Rovshi na kujtove. Ti ndërhyn. Por ja ka lënë specialistëve, shumë mirë ka bë. Prandaj neve duhet jemi të qartë. Ka momente kur duhen profesionistë. Në qoftë se ia na shkalon, automatikisht ke marrë përsipër disa përgjegjësi, të cilat dikur do zbulohet siç janë, ajo shifër e CDC-s, ajo datë e CDC-s, po ta shifni, ishte 11 gusht 2022. 2 vjet më pas, se siç merr të gjithë masat e tjera. Qartë. Që nuk bën. Ajo që na futi në dhe me mosa, ajo thot tash ti na falni se më thon po ja kena fut kot. Po u tha kryeministri në fillim mos vendosni maska. Kjo ishte e rëndësishme, ne duhet jemi me syt aty. Edhe çka duhet bëjmë ne tash? Sërish do të shohim evidencat, si e vuajtëm, çfarë bëm mirë, çfarë bëm keq, ku jemi, pse. Po eventualisht, nëse një diçka e tillë, a do bëjmë të njëjtat gabime? Pra duhet më nxjerr mësim. Shpresojmë të kemi nxjerr mësim, jo vetëm këtu profesor. Po të kemi nxjerr mësim edhe prej kësaj keq qeverisje të qytetit Tiranës. Gjithë këto vite, prej mjelljes kullave dhe thonë, po fillon edhe të grupaj, po mushet më në fund grupaj, në një po po mushet me një nga që me isje të mirë të dhe ishala ka marë fund kjo që, ishala ka artë koha që të marë fund. Të falenderoj shumë. Falenderit ju, e si si gjithë pa. Ishte klasin të pasur studio, është klasin që prap pa të fatin të filloja një zët lirë, një zët lirë që i duhet këtivan. Ilir Alibebeti! Faleminderit. Shkputemi 30 sekonda publicitet dhe kthehemi pas pak.